Iqbal tash do pas shumë historive dhe emocioneve kemi arrit tek pjesa që është një prej historive më të ngjashme, është historia e djalit tënd, është një nga sfidat më të mëdha tua në jetën tënde, ku nuk e folsh shpeshherë në studiot televizive. Shiko, Zoti thë Suratul Mulk. Si e kujtojmë, po nisim historinë, mas pare cilat janë kujtimet e tua me djalin? Unë njëherë jam shumë e lumtur që kam pas një djalë, aq të mirë sa që kërkush s'ka ardhur në trokit me më thonë që djali jytë këtë ma ka bo. Po gjithmonë kam pas aq shumë lavdata sa që kur më vdiq djali shoqët, gratë, shokët, tha, be, kur e kemi pa Ahmedin, do shta kam qenë e mërzitshme, po më ka thënë, teta, ta shkrepin një. Më ka fut sa energji pozitive. Medi Vuduti ka qenë fotograf. Fotografer profesional, edhe ka lënë shumë veprat veta, edhe mendoj që një ditë kam ja hapë një ekspozit, se i kam modemat, ka thënë, mam, këto janë trashëgimi, të lutëm për nipin tem, për nipin me i rujt, edhe për popullin, të shohin çfarë fotografi të bukra kam bo, se ai ka qenë pakës, ka pas probleme kardiale, sikur se edhe vllau që më ka vdekiri. Edhe kur vdiq djali, normal, na që jemi besimtar, nuk e shohim vdekjen diçka tragjike. Sepse shumë e besojmë që vdekja për njerin e mirë është takimi më i mirë. Po si erdhi vdekja e Medit? Po, ishte koha e koronavirusit, edhe ai e kishte marrë një vakcinë. Dhe vakcina e dytë ishte një projekt në kohën e zgjedhjeve, ishte në kohën para 4 viteve, kur në pushtet qeveria Kurti, edhe i ka fotografu, ka punu, dhe u duke për me marrë atë projektin, me pas edhe vakcinën e dytë. Edhe djali ka thënë, hajtë se s'mban kur gjo, po s'ka pas, du të me qenë vakcina e parë largësi prej të dytës, du të me pas minimumi 3-4 muaj, mrenda një muaj e gjysë i ka marrë 2 vakcina. Edhe thoshte mambre, diçka po më shtrëngon, se kom pas këtë shtrëngime, tjera e tjera. Kështu pra, ka pas shtrëngime, ka pas edhe, ma përpara, ka pas fjado probleme shëndetësore, dhe unë e kam përballu këtë, normal ka qenë shumë vështirë, po nuk kam aktru, nëse më është qajt, kam qajt, nëse... Si e morë lajmin për vdekjen? Lajmin e kam po djalin për mi laptop të punu. Për mi laptop, i hapur laptopin të punu, e ka kap, unë ishta shkova mëngjes me regjistru veturën, zakonisht dilsha me ta deri në qytet, po atë ditë mu desh me shku ma heret, kështu që kur erdha e pash djalin e vdekur, të ftofur, ishte 5 jashor. Dhe na besimtartë, e kemi Suratul Mulk thot, Allahu është pushtuesi, është do më thonë krijuesi kësaj gjësie. Ai e ka kriju lindjen edhe vdekjen. Por unë jam shumë e lumtur që me djalin tim nuk e kam hub kontaktin shpirtnor. Gjitha ato nëna të cilat e kanë mungesë në diçka, nuk duhet me hub kontaktin me to. Sa herë ta përkujtojnë, nëse i vjen ajo funetja, e dhimbja, ose qajturit, leçan, por kujdes që të tjerët mos të vuajnë, sepse vujtja gjithmonë ka me ekzistu, por piklimi është më i butë kur ti e man kontaktin, dhe gjithmonë kur kam mërzitëm paqja e Zotit qoftë mbi profetin Muhammed dhe familjen e tij. Apo unë e thënë gjuhën arabe, Allahumme salli ala Muhammed, vali Muhammed. Edhe kjo që të shumë din, me ta qesu zemrën, paqe me t'i dhënë zemrës, vetë profeti na ka mësu. Kjo që unë jam e lumtur që kam pas një djalë, jam e lumtur që ish nusën e kam doktoresh, edhe kam ende lidhjet me ta, edhe si psikologe që jam gjithmonë i kam thënë edhe i tham që vdekja është e caktuar prej Zotit, kërkush nuk duhet ta ndijmë veten. Po të kisha vepru kështu, ndoshta kishte me qenë mirë kështu. Kur gjos na ka met me rak për jetës, sepse e kemi pas një djalë yll, edhe më ka met kur gjo me rak, se krejt çka ka pas nevoj, unë kam qenë aty, shoqja e tij, edhe jam e lumtur që tash po më rritet një nip me një edukat fantastike në Gjermani, një nip që nesër do të jetë një genius i arshëm, sepse nga mosha 5 vjeçare ja ka mësu
2 edhe 2 bëjnë 4, 4 edhe 4, 8, ende pa i ditë me shkrujt numrat, e pash një serial, një video në të kines, të japones, se si edhe në mënyrë vizuele i mbajnë men numrat, edhe deri në moshën 5-6 vjeçare ka ditë me numru 2 edhe 2, 4, deri në 440 kusur, pa i ditë shkronjat. Edhe është një person që i kom thonë mam, babi ka pa, nanusha më thot, babi ka pas dëshirë me magjistru, me doktoru për dritën, edhe për numrin 0. Edhe unë kisha pas dëshirë që ti me vazhdu këtë ëndrën e babit. Edhe ai shumë mire ka kuptu, edhe sa he flas një herë një javë në telefon që mos t'i pengoj, ai tregon, fillon me më tregu për çanat që ai ka studiu. Është mrekulli është. Zoti ma ka zaventsu, mos thom 100%, po 80% ma ka zaventsu djalin. Me këtë nip, e falenderoj nusën. Mjenë shumë mirë.